pushtetin nëse. Para një javë unë kisha bërë një parashikim për spostimin e Rion Veliejt nga qarku i Tiranës për shkak edhe të një patate të nxehtë që zoti Veliejt ka përse i përket SPAK-ut dhe kjo ndodhi në një farë mënyrë sepse fragmentarizoi rolin e Rion Veliejt me markimin me dy zonja, cilat ai ka tani më të besuara, njëra që përgatitet për të bërë kryetaria e Bashkisë Tiranës, si zonja Ogerta Manastirliu, po përgatitet Manastirliu për të bërë kryetaria e Bashkisë Tiranës, sipas mendimit tim, dhe ai e konfirmoi me dërgimin në qark të Tiranës për t'i marrë gjitha lidhjet që ka Rion Veliejt, qoftë me oligarkin, qoftë me firmat e ndërtimit, qoftë me lejet e ndërtimit ku i ka dhënë, apo qoftë me gjithë sponsorat e Partisë Socialiste, cilat kanë qenë mbledhura në një dorë tani më, qoftë në zgjedhjet e vitit 2021 apo në zgjedhjet e vitit 2023. Pra gjithë sponsorat që hidhnin para për Partinë Socialiste, fjetë nëndhëshme dhe të mbidhëshme i drejtonte një dorë, siç ishte zoti Veliejt. Tani fakti që ky tranzicion pushteti do kaloj te Ogerta Manastirliu u konfirmu jo më larg se... Jo, sinjal është. Sinjali i rëndësishëm është. Kjo është analiza parë. Analiza dytë, dërgimi i zonjës Spiropali, e cila ka qenë gjithmonë një konflikt hapur me zotin Veliejt. Po ta shikojmë që tek Partia Socialiste, kur zoti Veliejt donte të zgjidhte gruan e vet, kryetare të Freshit, dhe u has me një rezistencë të Spiropalit. Pra që atëherë ka pasur... Po, ka pasur gjithmonë, dhe Rama është në mendimin tim është si Enver Hoxha që ka dashur gjithmonë që të mbaj grupen Partinë Socialiste në një konflikt, sepse Rama nuk jeton dot pa konflikt. Pra, konfliktet i ka shpërfaqur edhe të grupet, gjithmonë Balluku Veliaj, Sajmir Tahiri Veliaj, tani del Spiropali Veliaj ose Ogerta Manastirliu. Në asë ju kujtohet, kur Rama hodhe jemi në Ogerta Manastirliu të pras disa kohësh, Rion Veliaj me gjithë shoqatët e veta, me gjithë njerëzit e vetë në universitet, me gjithë njerëzit e vetë media, dollën dhe thanë që kjo nuk ka diplom, ka një diplom falsifikuar, ju kujtohet? Po. Pra, gjithë pataret dhe aty e tërhoqi Rama figurën e Ogerta Manastirliu. Ishte një provokacion që Rama i bëri Veliaj që shikoi nuk e i pa zëvendësueshëm, do të zëvendësoj. Pra politika është dinamike. Kështu që e parë në këtë vështrim unë mendoj që markimi dhe me Spiropalin që nuk vjen më si ajo vajza që vishej keq, që shkonte në minerën e Bulqizës për të qarë hallin minatorëve të Bulqizës, po që vishet bukur, është tani Spirokali apo jo, është kryetaria e kuvendit të Shqipërisë, e cila përgatitet për tranzicionin e gjithë marrëdhënieve të Erjon Veliaj përse i përket edhe politikës jashtme, ku Veliaj ka marrëdhënie shumë të mira, duhet të thënë, me njerëz të caktuar, cilët e kanë shpëtuar dhe nga burgu deri tani, si pasojë e lobimeve që ai ka bërë. Kështu që Rama në raport me Sorosin i thotë që shiko, unë Erjon Veliajn e lash po në Tiranë, por i dhash dhe dy zonja të cilët mund ta ndihmojnë që ne të korrim një rezultat shumë të mirë. De facto ka ndodhur që Erjon Veliajt i ulet pesha politike, apo jo, sepse në 2021-shin e drejton të vetë qarën. Po, po. Kurse tani, ke dy njerëz cilët janë, për mendimin tim, spionet e Edi Ramës. Pra, Erjon Veliajt është totalisht i zbardhur në atë që do bëj tek shefi, tek sultanin këtë rast. Se më duket edhe sikur po bëhet një harem brenda oborrit sultanit tani, ku ky çon 200 gjihet për të parë se çfarë do bëjë eunuku në këtë rast që është Erjon Veliajt. E qartë, drejtan, unë e di që nuk është fokus i politika e brëndshme, nëse ke një koment, je i mirë pritur, nëse jo, unë mund të shkoj prapë të Albani. Jo, shumë e thjeshtë, unë bashkojmë në një pikë me Albanin, që thotë kjo është çështje luftës, dhe këtu është luftë e brëndshme. Pra që se në çdo lloj lufte, në momentin që ti e mund armiqën me jashtëm, atëherë gjithë ajo energji kthehet brënda. Si ekspert lufte, strategji lufte. Ta armiqë jashtëm s'kanë më. Pra nuk kanë opozitë që ti luftoj. Dhe gjithë energjinë e tyre e kanë kthyer në luftë kundër njëri tjetrit, me mënyrat e tyre, me format e tyre, me degenerimin e tyre që kanë. Po e kundërshtoi zotin Dacit në një pikë që thotë që e quan Ramën lider. Rama nuk është lider. Ti jesh lider do të thotë që të udhëheqësh njerëz me integritet. Pra ti të udhëheqësh ta njerëz. Partia Socialiste nuk ka më njerëz me integritet. Nuk është më ajo Partia Socialiste që ka qenë në vitin 91, 92, 94, 95, 96, 97. Pra nuk është më ajo Partia Socialiste. Rama ka ndërtuar një stan me patronazhista dhe abuzues të pushtetit dhe është thjesht një bari që drejton. Por është e vërtetë që zgjedhjet për këto 3 mandate nuk i ka fituar partia, po i ka fituar emri, pra ka fituar dy emra. Rama ka fituar emrin Ramës dhe emri i PS-s, pasi me PS-n identifikohen një pjesë e mirë e shqiptarëve me Partinë e Punës. Pra kjo është partia jon dhe kësaj t'i japim votës. Pra ka fituar emri dhe jo partia. Nëse do thoshim partia ose programi, Rama s'ka paraqitur në një program, as partia s'ka pasur në një program.
gjithnjë ka qenë çështje tepsie dhe çështje rrote dhe çështje timoni. Prandaj jam në tas pikë. Çështje Gazani, po po. Fiton Rama për arsye se është i vetmi në fushë, lufta e brendshme do të vazhdojë të jetë edhe më e madhe sepse sa më e madh jetë tepsia, sa më pak armiqtë jashtë në keq, aq më shumë do kesh luftë brendshme. Dhe kjo luftë brendshme do vazhdojë midis tyre për mbijetesë, për të garantuar të ardhurat, për të garantuar pushtet. Sepse njerëzit që nuk kanë dinjitet, çdo gjë e kanë lidhur te pushteti, pra pushteti ju plotson të gjithë atë që ju ka munguar gjatë gjithë jetës, pra pushteti ju plotson dinjitetin. Nëpërmjet pushtetit vetë realizohen. Absolutisht. Alban, si e ke parë këtë konfliktin Rama Veliaj se në një farë mënyrë ishte e vetmja risi plus edhe spostimi ta Ulan Ballës që do ta diskutojmë më pas. Unë mendoj që mes Ramës dhe Veliajs ka fare konflikt. Sepse Velia nuk ka as kurajen, as forcën politike që të bëjë një konflikt me Rama. Ndoshta mund përka idejnë tani që nën komandantin e përgjishëm zëvëns komandantët bëjë konflikt mes njëri tjetër, por Velia nuk besoj se ka as shumë kuraje që mere drejt për drejt me Rama. Ndoshta përse përket Aulonit u kam një teori tjetër përveç çështjes së Spakut, se tjetër për Spak ata gjithë shkojnë burë. Pra, si? Për tjetë për Spak, gjithë nuk do përfundojnë. Ska amnistia as njerë nga ta. Pra, nuk është është Spaku që Rioni është postuar. Ma është, se kam informacion në mund, humbja e Kavajës, Rion Velis ka qenë një gjë që nuk e ka përty për Dinama. Dhe humbja e Kavajës do t'ishte një betejë përfundimtare dhe flitet që aty ka pasur konjunkturat rrezikshme. Nëse do fitonte edhe Kavaja, atëherë me vërtet do kishte kuraje që një ditë përballi drejt për drejt Rion Velia me Rama. Dhe nëse do humbte të Kavajës, si që ndodhi, Rion Velia nuk do të bënte pjesë të njerëzit e preferuar për beteja dhe për fituar beteja të domosdoshme që ka Tirana. Dhe krisja dhe spostimi i Rion Velis ka nisu që me humbin e Kavajës. Dhe fakti që i ka dhënë dhe dy mbështetjet e tjera, nuk kupton që Rama nuk ka besim të forca politike e Rion Velis për të menaxhuar një qark madh si Tirana, por tjetën kohë, edhe në taktika ushtarake që e din mirë tani, dhe më thënë, i ka dërguar dhe dy persona tjerë që cilët të kontrollojnë herë pasë dhe t'i bëjnë dhe transparencë. Qëfar, Aulon, qëfar ka bërë Veliaj? Kush është faji, apo le themi, gabimi i Veliaj që aktualisht nga njeriu më i preferuar, i konsideruar pasardhëse, nuk diskutohet që në momentin që ti do më dhënë që një parti politike të beson kryeqytetin në një farë mënyre të ka dhënë një super pushtet dhe një mundësi të jashtëzakonshme që ti të bëhesh të themi ai pasardhësi i atij grupimi njerëzish. Çfarë ka ndodhur me Veliajin? Çfarë gabimi ka bërë? Më shumë se gabimi Veliajt dhe një konflikt midis Ramës dhe Veliajt, unë shikoj një konflikt midis dy rrymave tek Sorosi, në atë që çapo ndodh në Soros. Po të shikosh në parë një viti e gjithë qeveria ose më saktë gjysma qeverisë ju dorëzuar Rion Veliajt në ndryshimet e fundit që u bën në shtator, në rast se ju kujtohet. Përfshirja e njerëzve të Rion Veliajt, po të themi. Me datën 5 janar ndryshojnë të gjithë ekuilibrat pas një shkrimi të Fronazit i cili del dhe thotë që nuk mund të ketë reformë besueshme në drejtësi në rast se nuk goditet Sali Berisha dhe kësaj edhe Edi Rama. Mbas të shkrimi, kemi të gjithë njerëzit e Rion Veliajt që ikin nga pushteti, sepse Rama kuptoi lojën që çapo ndodhte në gropën që po i hapte Veliaj. Dhe po të shikosh, Veliaj ka punuar, ka bashkëpunuar për pasardhë, sepse Rion Veliaj ka detyrim për caktim lëvizjen, sepse kjo është fushata e fundit e tij. Kjo nuk është fushata e tij, po ta kapësh tamam. Rion Veliaj pas 2 vitesh del në pension, apo jo? Po nëse vjen Ogerta Manastirliu... Jo nëse vjen, po do vi pa tjetër se Rion Veliaj nuk mund kandidoj të se ka rezervu 3 mandate. Pra nuk ka lidhje fare me Bashkinë e Tiranës Rion Veliaj. Kjo është një periudhë tranzicioni, si që të thash, që po i kalon testamentin, amanetet e tjere tjere. Pra Rion Veliaj e ka detyrim për caktim këtë lloj lëvizje dhe filloj lëvizjet për pasardhë. Si që ne kemi diskutuar rëndom në çdo studio që ky do jetë pasardhësi e Edi Ramës, apo jo, se s'është në i mëkat me thënë. Jo, ajo është